Taulant Balla e ka nisur detyrën e re me akuzën ndaj paraardhësit të tij Bledi Çuçi. Në rrjetet sociale ai shkruan se makina që ka përdorur Çuçi ka shkelur disa rregullat e qarkullimit rrugor dhe është gjobitur. Mirë po sipas tij gjobat nuk janë paguar. Sot i kam tërhequr vëmendjen strukturave të policisë së shtetit për lejimin e akumulimit të gjobave për shkelje të rregullave të qarkullimit nga ana e automjetit të ministrit të brendshëm. Është për të ardhur keq sepse përveç të tjerash ministrat nuk i drejtojnë makinat vet dhe s'ka pse emrat e tyre të përmenden nëpër portale apo televizione, siç ndodhi me paraardhësin tim që sapo la detyrën për shkak se policia e shtetit nuk e ekzekuton vendimet e gjobave për kace. Uroj që kjo kujtesë të shërbejë të gjithëve për të bërë detyrën e tyre sipas ligjit, thot Balla.